Atëherë zoti Gashi, ndalim pak tek fronti opozitar shqiptar. Pse erdhi nevoja për krijimin e këtij fronti dhe a është i plot fronti? Nëse mund ta quajmë kështu opozita bashkuar, të bijem në një marrëveshje fjalë opozita bashkuar shqiptare. Po, edhe njëherë i falenderoj për ftesën, është vërtet është një rastësi, në kuptimin e kam fjalën është kuriozitet dhe për herë parë na ndodh që opozita shqiptare për herë parë është bashkë. Dhe kjo mendoj se është për të vlerësuar. Ne shqiptarët e kemi gjithmonë voja në plot bashk, por gjithmonë kur ishim në afër përfundimit të atij bashkimi, gjithmonë ndodhte diçka kësaj here, domethënë edhe nga përvoja, pak edhe nga e kaluara, u sprovuam disa herë, dhe erdhëm në një situatë kur bashk me zotin Kasavën, me Logjitin, duke u parë në sy njëri tjetrin, e pamë se nuk kemi rrugë tjetër përveç se nëse duam ndryshimit, dhe nëse politikë bërjen e kemi për hir të popullit dhe të qytetarëve, duhet t'i tejkalojmë gjitha animozitetet në vete dhe duhet t'a bëjmë këtë bashkim për hir të shqiptarëve që pas 20 viteve t'a sjellim një ndryshim. Kretë çka ka të bëj me bashkimin tonë, ka të bëj me përmirësimin e jetës të qytetarëve shqiptarë në Maqedoni. Dhe asnjë interes tjetër nuk ka të bëj me interesa personale, partijake, grupore e kështu më radhë. Mendoj se kjo është për të mirën e shqiptarëve, është për të mirën e partive që janë pushtet, është për të mirën e shqiptarëve në Shqipëri, në Kosovë, gjithandej. Mendoj se vetëm një anti-shqiptar nuk do t'i gëzohi bashkimit të partive politike shqiptarë.